Edhe një pyetje sa i përket Aleksandër Vulin, duket se ai po vazhdon me intensitet të zbatojë politikën e Moskës, jo vetëm në Serbi, por edhe në gjithë rajonin, ku tashmë gjithnjë më shumë shohim edhe një dominim apo avancim të personave të cilët njihen edhe për adhurimin që kanë ndaj Vladimir Putin. Kam këtu parasysh zëvendës kryeministre Maqedonisë, tashmë dy zëvendës kryeministra, antar kabineti, kryetar parlamenti në Maltëzi, për të mos folur më pas edhe për Republikën Serbska, Milorad Dodik. Sa i përket aktivitetit të Vulinit, patyshim tani më mund të jetë edhe vizuale për shikuesit e juar, sepse ne kemi biseduar gjithë ecurinë zhvillimore politike të tij, si sa ishte ministri i punës brendshme, sa ishte ministri i mbrojtjes, sa ishte drejtori BIA-s. Pra, një njeri në këtë dikastere ka instaluar mekanizmin e Moskës. Gjatkohë si ajo ishte detyruar të jap dorëheqje si pasojë e presionit ndërkombëtar të Shtetit Bashkuar të Amerikës, si person i involvuar në sulmin e Banjës, madje ka informacione se ishte brenda territorit të Republikës Kosovës në sulmin ndaj institucionit të Republikës Kosovës, por kjo gjë mbetet për të vërtetuar nga procesi i timit që duke zhvilluar. Dhe në muajin nëntor të 2023 jap dorëheqje 4 muaj pas dhënies së dorëheqjes, ai vazhdon në mënyrë sistematike, periodike të ketë takime në Moskë, madje bën 5 takime në Moskë me sekretarin e Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Moskës, të Rusisë, me shefin e Shërbimit të Inteligjencës të Jashtëm, me shefin e Federal të Inteligjencës Ruse, pra me tre protagonistët kryesor, ku madje edhe merr medalje nga dy shërbimet të inteligjente, qoftë ai jashtëm, qoftë ai federal, për kontributin dhe bashkëpunimin le krimin e urave të bashkëpunimit me struktura inteligjente. Pra, një njeri që tani më është rikthyer me një plan konkret, madje ka patur zëra se në rastin Vulin do të mbetet jashtë kontura politike qeveritare të qeverisë së Serbisë, atëherë mund të themi se ka një progres politik dhe influencimi demokrat bashkëkohor ka ndikuar që Vučić një herë për gjithmonë të largojë mbetjet ruse nga konturat politike të qeverisë aktuale, por që rikthimi i tij e dëshmon një argument që Aleksandër Vulin është një playmaker i cili determinon proceset të caktuara të Moskës, jo vetëm në Serbi, po ka një influencim dhe një shtrirje të rrjetit të tij, i cili tani më është duke operuar madje të gjithë agjentët, 4.027 agjent, që dhe me emën dhe me emën, me funksionin brenda strukturat të sigurisë të Serbisë, nga nivelli presidentës dhe të nivelli taktik-operacional, kanë një argument, kanë një mbështetje, kanë një derë të hapme politike si zëvendës kryeministri i Shtetit të Serbisë. Pra, ky është një argument plus, ky është një argument shtesë, madje mbi këto baza, mbi këtë influencim dhe rritëzim të Aleksandër Vulin, Kroacia i paraqesit nën grata tre përfaqësues politik serb të Malit të Zi që nuk lejohet të hyjnë në territorin e Kroacisë. Pra, kjo dëshmon për një kompleksitet të caktuar politik që atakon drejt për drejt konturat e sigurisë të rajonit Ballkanit Perëndimor, por njëkohësisht e fuqizon Aleksandër Vulin si njeri kryesor të politikës ruse brenda Ballkanit Perëndimor.